Lizi, e kishte filluar që nga fëmijëria dhe kishte vazhduar deri në fund të jetës së vet. Çka është e vërteta ardhëtar jetoj i shkurt. Por në këtë hartë kohorve proj i bujshëm e mëguzim, duke të mëruar armikun shekullor. Dhe lirëshëm mund të thuat se mu kjo ndikoje që të tërhishte vëmendje në pushtetarve e spionve, ndaj ndjekjet e vazhdushme të okupusit të bën një më të, dhe risa edhe arrestuar. Pushtetarët e ndjenin dhe nuhasin rrezikun nga veprimtaria mullaj Drizit. Ajo frikë nga i ishte e madhe, shumë e madhe. Kosova pas riokupimit me 1925, ishte fuqi baroti, se cilës i mungon të vetëm një fije shkrepse për të ndezur Balkanin. Prandaj, ishte krejtë natyrshme që ata shtuan në represalje të adhunën të shqiptarve, vetëm e vetëm për të zbuluar se kufshi i patrioti mullaj Idris Gjilani. Nga shumë dokumente të konsultura me ka rastisur të shija se për organet e pushtetit ishte shumë rëndësishme të arrestonin dhe të dënonin ata që kishin ndikim të madh në masa dhe gëzonin në respektin e tyre. Veç kësaj, adhëtari madh mullaj Idrisi me punën e vetë dhe ndikimin e pa kontestushëm në masa, ka herë kishte tërhequr vëmendjen se ora fundit po trokiste për lirinë e Kosovës. Të nderuar të pranishëm, sheku i luftimesh bën shqiptarët e shumë, vetëm pse gjakonin lirinë, një fat të tillë e pati edhe mullaj Idris Gjilani, i cili në këtë monografi na shfaqet e na rishfaqet në një pamje shumë dimensionale, si hoxh, si vizionar, si realist, si ardhëtari devotshëm i çështjes kombëtare, si diplomat e përfaqësues politik i shqiptarëve në shumë tubime kombëtare ndërkombëtare, si njeri i patjetërsueshëm dhe si luftëtar i madh i lirisë, që një ditë jo të largët gjakonte për ta bërë e për ta parë Kosovën në xhirin e shtetit tonë. Duke e realizuar këtë monografi për mullaj Idrisin, vizioni i tij në të shumtën e rasteve na del jashtë kornizave të kohës, dhe në mënyrë ciklike vjen dhe ne i kujton ngjarjet e shumta nga një kohë jo shumë e largët, por kujtimet janë të freskëta dhe në momente lufta e madhe ti të bëhet më rëndësishme se çdo gjë tjetër në jetën tonë. E pikrisht, për këtë luftë që zhvilloi, ai u detyrua të qëndronte 5 vite në sarkofagun me madhësi 80x397-220 cm, mërë në mëmë. Pa u takuar me esken dhe pa e ditur as familjarët e ngushtë të ti. Pa dashur të imponohet se fati i këti adhëtari duke që kur vjen thellë nga kohët, por me një ndryshim të vockël se jeta ti ishte trenu.